Në linjën tonë të dytë të drejt për drejt do të flasim me përfaqësues të organizatës D4D, me rast edhe të lexove është një tryezë e cila po zhvillohet dhe që ka ftuar gjithë aktorët shoqërinë civile, sindikatat dhe të tjerë që është dialogu social, në fakt për fuqizim. Të ftuar e kam Rasimin nga D4D, me cilën do të diskutojmë, të kuptojmë më shumë për aktivitetin e sotëm. Mirëmëngjes, faleminderit që ndohet kohë të jesh me ne, meqense edhe për fakt do të fillon edhe aktiviteti. Mirëmëngjes, faleminderit juve, mirë se keni ardhur. Kënaqësi. Unë përmenda që do të ketë sindikata, aktorë të tjerë shoqërisë civile, po edhe qytetar, po do të kuptojmë më shumë çfarë do të thotë ky dialogu social për fuqizim. Në fakt, sot është kurrizim i një projekti i cili financohet nga AI, i cili implementohet nga D4D, ka të bëjë me fuqizimin ose rritjen e pjesëmarrjes se sindikata, se grava dhe rinisë në rrjetet sindikale, pas takimeve të shumta me sindikata dhe me aktorë tjerë që kanë për fokus ose fush dialogun social, sot është një punëtori gjithditore, në cilën kemi ftuar shoqëritë civile, aktorë të shoqërisë civile, të cilët kanë fush dialogun social, rrjetet e sindikatave, 33 gra me të cilat gjatë gjithë ditës do të diskutojmë për sfidat e pjesëmarrjes së të rive dhe grave në tregun e punës, për agjendën e punës së dinjitetshme dhe për pika tjera që përfshin dialogun social. Pas gjithë kësaj punëtorie do dalim me një manifesto me cilin me pikat kryesore do të avokojmë te Këshilli Ekonomik Social për të adresuar çështjet që dalin sot nga kjo punëtori. Vazhdon të jetë problematika e një veçanërisht e theksuar të gratë që janë një nga 8 gratë janë të punësuara. Mendoni që adresimi nga kjo tryezë që do të dalë manifestoja do të jetë një shtytje apo do të ndikojë pozitivisht, meqense nuk po shohim se ka lëvizje pozitive në atë drejtim qoftë edhe pa këtë shtytje ndonë se avokoni vazhdimisht për këto? Sakt ne dim që gjendja ekonomike sociale është goxha problematike në Kosovë. E mbi gjitha bëhet edhe më problematike kur i kemi parasysh dy kategori, këto janë rinia, 33-at edhe gratë, pamundësia atyre për të hyrë në tregun e punës, problemi i edukimit, mënyrat e avokimit, të gjitha këto synojmë me i adresu sot me grupet punuese, që me pa cilat janë zgjidhje tutje dhe cilat janë rekomandimet që japin vetë gratë të rritë rrjetet sindikale. Mirë po qëllimi kryesor i kësaj tryezë është të vihet në fokus edhe një herë agjenda për punë të dinjitetshme e që përfshin pikat të caktuara ku hyn edhe kozgjatja kontratave, ku hyn ambienti i punës, ku hyn pjesa tjetër që ka të bëjë me agjendën për punë të dinjitetshme. Fokusi kryesor është të fokusohemi dhe të bisedojmë sot me gjithë aktorët edhe pjesëmarrësit sot në këtë tryezë rreth këtyre pikave. Do të mund të na zbërtheni sa të pak këto pika që dhe shikuesin në base të mund i kuptojnë? Pika parë janë 5 grupe ose 5 panele. Pika parë ka të bëjë me mënyrat e avokimit të rinisë dhe grave për pjesëmarrje në rrjetet sindikale. Pika dytë është shtimi i rrjeteve sindikale sa i përket edhe sindikatave në fushën e sektorit publik dhe në atë privat. Pika tretë ka të bëjë me pjesën mënyrat rritjes së rrjeteve të sindikatave në gjithë sektorit ekonomik dhe pika e pestë ka të bëjë me diskutimet rreth agjendës së punës së dinjitetshme. Dhe një herë kur flasim për agjendën e punës së dinjitetshme, kemi parasysh gjitha pikat, siç e theksova, është pjesa e kozgjatjes së kontratave në vendin e punës, kushtet në vendin e punës dhe pjesë tjera të cilat lidhen direkt me individin edhe me pjesën e angazhimit të tij në një vend punës. Kjo kontrata, kozgjatja e kontratës, në çfarë kozgjatje parashihet që diskutohet që është e dinjitetshme? Kemi pa që shumica, sidomos sektori privat, ka problem me pjesën e kozgjatjes së kontratave. Zakonisht kontratat e punës në Kosovë, sidomos në sektorin privat, janë shumë të shkurtra. Kjo nuk ofron as siguri për ato që e pranon një vend punës dhe mbi gjitha nuk krijon
një rehati ose punë të dinjitetshme në thojza mbi kozgjatin e kontratës. Shumica e kontratave janë 6 mujore ose kemi raste ku janë 3 mujore. Në sondazhet e caktuara që ka bërë Instituti D4D del që kozgjatja e kontratave është shumë e shkurtër dhe në shumicën e rasteve nuk respektohet ligji i punës. Sa do të konsiderojë një kontratë e dinjitetshme? Agent për punë të dinjitetshme, tregova edhe më herët, përfshin pikat e fillimisht ka të bëjë me pjesën e sigurisë në punë, që është shumë e rëndësishme. Keni parasysh rastet e fundit që që kanë përfunduar me fatalitet në vendin e punës, sidomos sektori i ndërtimit. Kjo lidhet është njëra nga komponentat e agjendës për punë të dinjitetshme, ofrimi i sigurisë në vendin e punës, kushtet e punës, kozgjatja e kontratave, siç e theksuam, dhe pjesë tjera që lidhen direkt me punëdhënësin dhe punëmarrësin. Pra, aktorët sot do diskutojnë në një kohë të gjatë. Sa do të gjatë presa? Do të gjatë deri në orën 16. Do të jenë në fund në orën 16 do të bëhet një revidim ose përmbyllje e gjitha konkluzioneve dhe rekomandimeve që japin vetë ftuarit sot, dhe me atë dokument ose me ato dhëna do të proponohen dhe do të bëhet një dokument i cilin ne kemi quajtur manifesto, me cilin faza fundit është avokimi tek Këshilli Ekonomik Social. Sigurisht pas përfundimit do të kemi sërish dhe do të diskutojmë në detaj. Absolutisht, unë jam këtu mirëpres. Kënaqësi, faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit juve.